shëtetje. Ne jemi grupi Minja. Ne jemi nga qyteti Korçës. Projektin me të cilin vinë të kju është Biblioteka në Natyrë, një projekt i cili do të sjellë dhe listim në qytetin tonë. Duke vënë re çdo ditë që adoleshentët janë duke u larguar nga faqet e librave, lindë edhe ideja jonë në lidhje me këtë projekt. Projekti ton do të realizohet nëpërmjet një faqe në Instagram, Biblioteka në Natyrë, ku juftojmë të na ndiqni. Gjithashtu, juftojmë në qytetin ton në Korçë, në bibliotekën ton. Në qoftë se do na pyesni për eksperiencën ton gjatë këtij projekti, do ta përshkruajmë me tre fjalë. Tre ditë të paharrueshme. Tre ditë ku mësuam si të mendojmë në mënyrë kreative. Ku mësuam si të bashkëpunojmë për të zgjidhur problemet e komunitetit ton social. Biblioteka në Natyrë do të vendoset në pazarin e Korçës, pas thjesht një zonë atraktive e vizituar shumë nga turistë dhe nga vendasit. Ajo do të jetë një pikë ku qytetarët do të shkojnë të shkëmbejnë librat e tyre të vjetër me librat e rinj të rheqës. Në këtë mënyrë ata do të lexojnë një libër të ri dhe mund të lënë mesazhe motivuese për lexuesit që do t'i lexojnë këta libra më pas. Falenderojmë ICTS Lab që mundëson projekte të tilla pothuajse në çdo qytet të Shqipërisë, si dhe u jep mundësi të rinjve të realizojnë ëndrat dhe idetë tyre. Gjithashtu jemi mirënjohës që ishim pjesë e këtij workshopi kreditor dhe që na u dha mundësia të vëmë në jetë idenë tonë. Për sa kohë që ne lexojmë, ne mendojmë dhe kur ne mendojmë, jemi shpirtra të lirë. Shihemi tek Biblioteka në Natyrë.